ndërluftuese me këto struktura serbe që kanë këto pretendime ndaj nesh për krime. Por na jemi edhe tjetër në anë koshient dhe të gjithë ata që kanë parë nga ofre, kanë studiuar luftën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, e dinë që ka qenë luftë mbrojtëse, luftë qlirimtare, pra kanë qenë një luftë e domosdoshme, e imponuar nga represioni serb, dhe se na kur kemi hynë luftë, nuk kemi hynë si një shtet i konsoliduar me ushtrisë, sikur është sot Ukraina. Na jemi djemë, qytetarë, që kemi pas vullnetin me rezistu kundër Serbisë, që ka qenë i naftë, dhe kemi marë pushtë ato si kanë qenë dhe kemi... Pra, në asë një rëthonë, nuk ka pas ambient, asë mundësi që u që keja të bëjë krime. Pra, të gjitha këtu tash po rezultant që janë të stisura. Unë po shkoj pak edhe më largë, po japë të drejt të vetës, se tani po zbardhën dhe po delë në si përfaqe edhe mundësia identifikimit dhe zbulimit edhe të vrasjeve politike të kryura në Kosovë gjatë dhe pas luftës, me thekstot pas luftës. Pra, unë tani po dyshoj se të gjitha këtu dhe besoj që komedal i drejtë në këto që po dyshoj, këto vrasje janë të shërbimit sekret serbë dhe falanga dhe durës gjatër tyës, dhe të thëtë që gjithmonë ka nevoj drejtë për drejtë vetë, por janë vepër e tyre. Dhe besoj se, ashtu si që kam thënë edhe maherët, kjo gjykatë, me kohën, do të vijë në situatë që të rishqyrtohet statusi i saj, ashtu si që ka rekomanduar edhe Komiteti për Politika të Jashtme i Kongresit Amerikan, në atë kohë dhe hequr nga Zoti Angel, e tani nuk e di sakt emrin ati që u dheq. Pra, duhet të rishqyrtohet dhe deklaratat e më hershme të Smith për bashkëpunimin me prokurorinë serbe. Kjo tani që kjo afirë rrëth dikë martit, në një farforme po e kompromettojnë këtë gjykatë dhe besimin se kjo mund të vendosi drejtësi. Aq me tepër që lider që janë atje nuk gjykuen prap janë prap në ti qëndrimi, nuk gjykuen për vepra individuale, për gjykuen